Nëse Festivali Ndërkombëtar Teatror Skampa 2023 ka mbërritur në edicionin e tij të 25, një çerek shekulli rrugëtim, është falshfaqjeve teatrore të një niveli relativisht të lartë, që emocionojnë vërtet publikun. E tillë ishte shfaqja e radhës e titulluar Das me Gjaku, një realizim i Teatrit Shtetror Akademik Kazak për të Rinj, Kazakistan, realizuar mrekullisht nga Federico Garcia Lorca, me regji dhe skenografi të Dina Zhumabajeva. Regjizorja Das me Gjakun shprehet për televizionin Skampa se ndjehet e lumtur që ndodhet në këtë qytet, që vlerëson artin dhe të bukurën, ndërsa për festivalin shprehet me superlativa për organizatorët. Jam e lumtur të jem në qytetin tuaj, që duket se vlerësoni artin e të bukurës. Për mua si regjizore është shumë e rëndësishme që në skenë të mos ketë sentimentalizëm. Dhe në Das me Gjakun nuk ka një gjë të tillë. Është realiteti i dashurisë mërdhënjeve midis njerëzve. Ajo që më pëlqen tek Lorca është liria e ndjenjës. Je i lirë të duash kurdo dhe kur të duash. Nuk ka kufi dhe opinion publik. Mendoj që ajo që sot i mungon shoqërisë moderne në ditët e sotme është dashuria dhe humori. Drejtori i festivalit Adonis Filipi tregon se shfaqjet e tilla bëjnë atë që të mos e ndalë rrugtimin në një çerek shekulli, një rrugtim me sfidave, vështirësive, por mbi të gjitha me sukseseve si vetëm festival më jetë gjatë i këti loj në Shqipëri. Sot patëm një natë te për të veçanë, një mbrëmje do thosha i special për festivalin. Mendoj që realizimi skenik i Das me Gjakun të Federico Garcia Lorca, mendoj që është një ndër pikat kulmore të edicionit të 25 të festivalit, për kualitetin dhe këndvështrimin estetik, dhe mbi të gjitha për atë ngjeshje emocionale ardhur me shumë kolorit. Regjia mendoj që ishte në high quality, po kështu do thosha dhe loja aktorëve, kishte një harmoni të brëndshme, një veshë të brëndshme, gjithë spektakli, i mbushur gjithë me figuracion. Këtë e tërgoj publiku, këtë e tërgoj në duartë rëkijit, më bëmë gjitha mendoj që ishte një vepër që e nderon festivalin. Das me Gjakun bën fjalë për një tragedie përqendruar tek një grua e ndodhur mes dy burrave, në një shoqëri shtypëse, e cila eksploron temat e dashurisë, roleve gjinore dhe izolimit, realitetit dashurisë dhe marrëdhënieve mes njerëzve pas sentimentalizma hiperbolike.